Përshëndetje, sot do të bëjmë një eksperiment ku me dy gota I kemi vendosur sodën bikarbone dhe shampon të ëmbël dhe në tjetrën kemi vendosur ufull me ngjyrë. Tani do t'i morrim ufullin dhe do ta vendosim këtu me po çfarë ndodh. Hajde mal, çita këtu. Hajde, unë një, merr ti tjetrën. 3, 2, 1. Abona pap. Mal, që që shumush. Hiu. Lana dolan.